Vajza Josefina Topalit, Margherita Topali ose ndryshe Megi, ka kruarzuar dashurinë e saj në martesë ditën e premte me babajnë e dy fëmijëve të saj, Angelin Serreqi. Në të ditë të rëndësishme, Josefina Topali ka ndarë me të gjithë ndjekësit e saj pamjen nga ceremonia në kishë. Ajo është shprehur se momenti më emocionues ishte kur nipi i saj thërret mama, teksa Megi hynë në altar me tatin. Momenti emocionues kur Nikolas thërret mama, shkruan Josefina Topalli, për krah videos që ka publikuar në rrjetin e saj social Instagram.